Nën votën auksion për aksion gjatë mbrëmjes së djeshme në hapësirat e hotel restorant Ignacio u zhvillua një kandi filantropik i heshtur me fotografi dhe piktura. E veçanta e këtij auksioni ishte se pikturat dhe fotografitë që u ekspozuan për shitje ishin realizuar nga vetë dora e fëmijëve me nevoja speciale. Antarë të shoqatës bashkarisht mundemi, por në mentorimin artisteve të mirë njohur figurativ. Piktori Burhan Ameti, cili ka qenë edhe mbikëqyrës i pikturave të realizuara, njoftoi se veprat artistike u realizuan në simpoziumin ndërkombëtar të artit Struga 2020, ndërsa disa prej tyre u përfunduan në një punëtori të veçantë në Galerinë Art Lux në Gostivar. Simbolika e evenimentit të sotëm është se ne duke bler një piktur, ndihmojmë fëmijët dhe vjen në shprehje humanizmi ynë, theksoi Ahmeti. Shpresojmë që publiku të jetë i kënaqur me këto vepra. Esenca e kret këti ankandi është simbolika. Pra, çdo kush përmes blerjes së një vepre arti do kontribuone njëkohësisht paralelisht, dhe më thënë, për këto fëmi, për këto persona, edhe do shpërblehet ai donacion i tyre për këto fëmi, do shpërblehet me një vepër arti, do i zbukuron njëkohësisht edhe muret e shtëpive të zyrave të tyre, kështu që një farë mënyre ti mësojmë të krijojmë një lloj tradite me artdashit. Nga ana tjetër, mentori fotografive që janë realizuar nga fëmijët në qytetin e Gostivarit, fotografi Osman Demiri, tha se këta fëmijë kanë nevojë më shumë për mbështetje dhe për kraje morale dhe integrim në shoqëri, kurse mjetet financiare janë në radhë të dytë. Ky është një aksion, një ankan, të cilin do të ndihmojë këta fondin e këtyre fëmijëve. Por mbi të gjitha, unë mendoj se këta fëmijë kanë më tepër nevojë për përkrahje, për shoqëri, kanë nevojë për punë të përbashkët, për punë me njëri tjetrin, po edhe me ndihmën e të tjerëve. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin edhe figura të larta publike nga jeta politike, ku nuk mungonin as deputet dhe zëvendës ministra që vinë nga regioni më i gjerë i Gostivarit. Bajram Kadria, deputet në kuvendin e Maqedonisë Veriut, i cili me profesion është piktor, i vlerësoi punimet si të shkëlqyeshme, duke shtuar se aktiviteti në fjalë është mjafti i qelluar. Është kënaqësi të marr pjesë në ekspozitë e cila është produkti i fëmijëve me nevojat veçanta, ku ata nëpërmjet ngjyrës, vijave, nëpërmjet kreativitetit të tyre kanë shpreh talentin e tyre njerëzor fillim pikëspari dhe pastaj janë angazhuar që në atë çka ata e perceptojnë në botën reale e shprehin me ngjyra dhe në këto piktura të cilat janë para nesh dhe besoj se është një aktivitet shumë i qelluar. Kryetari i shoqatës bashkarisht mundemi Shpend Salia duke shpreh faleminderime të panumërta për pjesëmarrësit ankandin e cilësoi si të suksesshëm dhe historik. Kjo një ditë historike, jo vetëm për Gostivarin, por është një ditë historike për këtë Maqedoninë, se është asë njësë është s'ka ndodhë një auksion i tilë, si kundra kam informatë, s'ka pas asë një auksion. Kjo ngjarje u zhvillua shumë me sukses dhe jena shumë knashet nga pjesëmarrësit. Në fund, Salia nënvizoi se suksesi i këti projekti do të jetë motivim shtesë që shpirti artistik i fëmijëve të shprehet edhe në të ardhme në veprat artistike, dhe ngjarjet e gëtila të bëhen tradit në vendin tonë. Ndryshe, një pjesë mjetëve të grumbulluara nga nënkandi i djeshëm do të shpërndan prinderve të fëmijeve, kurse pjesa tjetër do të shfrytëzohet për realizimin aktiviteteve kulturore argëtuese dhe sportivo-rekreative me antarët e shoqatës.